Banka qendrore e Turqisë rriti sërish këtë të njëjtën normën bazë të interesit me 5.% duke çuar atë në nivelin 40%. Në përpjekje për të vënë nën kontroll inflacionin që muajin e shkuar shkoi në nivelin 61.36%. Prej shumë kohësh presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kundërshtoi politikën për rritjen e normës së interesit për të luftuar inflacionin, një praktikë që ndiqet zakonisht nga bankat qendrore të vendeve të ndryshme të botës dhe shkarkoi nga detyra disa guvernatorë të bankës që nuk ndanin të njëjtin mendim me të. Pas zgjedhjes së Erdogan në muajin maj, ai caktoi një ekip ekonomik që po vepron në kundërshtim me politikën e tij të mëparshme për mbajtjen e normës së interesit në nivele të ulta. Në ekip janë Mehmet Shimshek, një bankier që më parë ka punuar për një institucion financiar amerikan dhe tashmë është ministër financash, si dhe Hafiz Erkan, ish drejtori ekzekutive e një banke amerikane që u caktua guvernator e Bankës Qendrore në muajin qershor. Para caktimit të këtij ekipi, norma baze e interesit në Turqi ishte 8.5%.